Njihuni me Harriet, vajzë 11 vjeçare shumë kureshtare. Ajo kërkon të mësoj gjithçka në mënyrë që të ndjek ëndrat e saj për të bërë një shkrimtare profesioniste në art. Dhe që të di gjithçka, do të thotë se asaj duhet t'i spionoj të gjithë. Spionja Harriet, nga 4 Marsi në Çufa.